Dolce? Bellissima! Bellissima, bellissima, sì, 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 sì. Wow! Picasso? No. No. Adrián, Adrián Kumanova, Kumanova. Bellissima. A signori e signorita, mio honoratio Dolce and Gabbana. Bravissimo, bravissimo, bravissimo. Qui meditare, sì. Dolce? Gavana,
Mio padrone, ordina qui, por favore. Ma non abbiamo grande foglio da rinfrescare. Oh, ma non è necessario. Ma non è necessario per voi, cui di voi. Tutto ciò ci offri a ignorato. Ignorato. Aide! Sì, sì. Dolce. Gavana. Shkajni të bomë mërë spiri hunë, sa kë shkajni spiri hunë sa këtu. Kam të këtë pas kam të bru këta me të pime, më duket. Po i thash me këti bërloke, më s'mi u dhonë me pime. È una persona. La perso. Yes. Any mira si hiena. Ma nuk thash gjone veç. Thash hajni mira, si jeni ja. Ej, a ju me përrujt këtë fortunën a? Këtë nga që frima. Shajni me të poptoj. Më kalzani shka e popani këto a? Gjute! Gjudere! Gjudere! A po më kalzoni shkam kini artu para lokalit a... Stiamo meditando! Por a po më kalzoni ju a ju përvloj! Cazzo, signori, scusa, scusa! No, signore, tranquilla! Che cosa dici? Che cosa dici? Che cosa dici, eh? Apo calzoni shkan hamomen, kini artu para lekali, ma kini zona ty terën, edhe për para lekali të dhja, a ju përblova krejme! Pushk plastikës? Ja ku më zonë dhejtë në më koqak. Bret? Afroja? Për një me kana. Kors ma ka marrë menja që ti munësh me përdorë pushk për një me. Me pas njeri ka fiq. Të na. E mës me pas nëj topa nëj pushk në rëshank. Hicë mon. Andova bene. Aroma mirë.
Italiano duna, svedino. È molto bellissima. È una lunga massa, ghiatto una scurto. In una certa misura. Ah, camnuhati e temero, endieio ogni tebucro. Oh, che cosa dici? Che cosa dici? Che cosa dici? Tu e la ti ma la cosa riesco anche di orto a poi parlare da scritto. Qu'est-ce que c'est? Italien. Oh. Adesh ka, mami në vjemu nga shku në zyre sotën pri drejtore, vesh gjon, ta di se heqës të pas ka hi e pushka. Shërlash, bare pas pas ka hi e pas i që sto pulli për më duke të vetja. Alo, po pra grua, unë jam. Po, o, jam në zyre këtu, po, e di që po, shumë pun kam, do mbes tu edhe pak. E, mos u bëmëra këti tani, ja pra, do vi, kush, zyra? Jo, zyra nuk është në zyre, jo, ka vajtur te familja saja jo, nuk është du. Po pra, hajde mos u mërzit, hajde, papshim shpirti. O, bre. Ja, drejtor. Së është punë gra jote me ndisht. Po lije bre çfarë dash me kjo mu ka bu mangër shpirtin. Po shumë bre sirto, shumë. Po pak është? Jo pak, po ma qojti kryet ma qojti. Misterioso? Come sta? Bene, grazie. Scusa, perché sta entro qui? Penso che si sarà vuoto. Do të kem punë më duket këtu. Fare la voto? Modalito design. Qui? Sì. Por thua e të largoja të pushko, me njano. Shka po fëtbe? O, e ka të pushë se dreqe e mush. Jo dreqi, po unë kam e mush që shpeshof, po a pu kalzojnë të shka ka nërë tu, a... Shka keni arë këto, bre? Përke? Kreatoro, modo. A, ko ka të dize... Kreator mode, ko ka. Dizajner, se me veshti. Po, qështë në bëllet ka të dojë se e fatë barë një shtenën? Eskuza. Tjeti. Po më shkallë në nërë! Hulli në shkallë, ta që smetë që me... Më në herë, eskuza. Më në herë, më vlasë duhe. O, drejtar. Shumë brem ke pëlqy të fol italisht. Po, a? E, qështë e ke mësua për me dit? O, e ku mësua në dorë sa tere kër pa ta shku. Dorë? Shka lidhje dorë se me italishtën? Qështë s'ka lidhje, ku më pas punu në deti me anije, me vishin italiane, këtë ka përceshin që aty e mësua. Limana? E, liman, po që aty e kam edhe emrim, kam e të mu liman. O, i zyrë, ti nuk i dit do sene je ereje, Moko, baba jam Shai, pirameti pa shpirti, natë vakti ish pas shkue për dors. A ish pas dors, kishim pas dors me dollë për Itali, e të metë në ne me 7 zone, e që aty të cilën të vurushtisën, e një dita kur ajo mle muë, e të mushët ajo ania me njerës,
s'ko venet i kthejnë prap. E që ashtu kanë betë masanena, kanë punun pak, janë bo i dore. E, shka ka punu Agja Shajep? Se a kjo është tje? Jo, Agja jam, po bëba jatë. Oj, zyrbe, ba em ka pas punu, pak morre me t'kallëzu, ba... Su qelë farti. Jo, kje di që pime je kur, fjallë s'ka dalë. A ka mundësi një koktel të lutë? Me më largë. Sy të shejtanit i paska. Ju kuptova se çfarë thatë, ha? Ti punë mallën pa që kuptue. Apo në më të thonë një herë, ha? Zyre këna posë në një magarë. Se këna pojt drumë me ta i njërën ja këna nëzjerë të bojt drumë poshtë e naltë. Po gjuna bre pja ti gomaret. E po bre zyrë gjuna. Shka me bo zyrë shumë e kumë dashtë. Magari mirë u konë bre. Po s'ka bre sot në ditë sotit asim magari së në gjonë konë bre. Qështë e ka pas emrin? Zekan e ka pas bre. Zekan? Magari ma të mirë në të njënë s'ke pas. Këta magari të sotit këtë do magari të caftë. Zvynë për kur gjohë. Qëfar dashurinë? Magari që u kona i pisë. Ej, ku shenive jo? Unë jam fashion designer. Nga Milano, kapiqi? Milano, pasarella! Edhe, tipi Milano, se... E ti? Unë jam Dolce. Unë jam Gabbana. Qiqi, e Versace në kvelat, të shpija? Muslune? E, ku e po të lofin? Po, të magari dhe? E, të magari, po. Jo, kisi të kop magari, ngrej magari ata, ngrej kjo magari. Ngrej magari ata, ngrej kjo magari. E të nervëzot, plok, e dhët, pa shku me shi celon. E të mërvesh që në struk, po shkojnë flok magari. Hytë gjëmë e në stru, kur shkën a gjë, shkën me shiti, thujnë, jë, thujnë, ka punë me magarë në Shqipni, pëse s'po shkën me punu, a gjë ka punë, edhe fiton në i sen. E ngonë plokë, ja të njerës, a gjë, shkën në Shqipni, shkën në Shqipni, të janis në për plajsh, të shqit kalamoqa, të shqit si cikrija, e të bohët mirë, e të fiton mirë, e që aty zotën i kina marë kom të pak të përpjecën. O drejtor, po, masi qatë shumë e kidisht magarin. Pse bre nuk e ke shpirtoson? E kështë e pas për gjithë mojë. Ha, jo, me shfar shpirtnos në magarin, po... E, me shpirtnos plak e ka pa shpirtnos një Shqipojnë, se u konë... A dhetari madhë u konë plak e ka do shqiptarin, e ka do shqipnin, e he, plakin e ka pas shpirtnos një Shqipojnë në lanë në shpi, veshti ke kjo në tja u kujtojnë shqiptarin, që mës t'i hupë mi mend në apetiti. E, për magarë, s'na ka shku menja dhe mirë që se kena bon, se... Qërë është ka, Izyr? Ta kështë në shpirtnos, mi apo sytë atë, mi apo kryet, asë në në dhimët e një sekonë për ditë, kështë ma mirë që se shumë. Ama jo, barëm veç krytja kështë në shpirtnos, edhe e kështë pru që të përmi grujën e kështë e lomë. Jo, që përmi grujën, me nëzirë gruja sytë me nëzirë më zënena, dhe a i dranua me më qitë belohë dhe me grujën, bëllë ty së në të dërua dhe magarin. Po, lever po është zotin. Ango se nime harova. Qëtu e gjejta qëtë zarf, faktura rrymës ishte. A pas ka nërë këta, më zëma keqa. Ku, 89.000, a janë bre në menë bre këta, e? Sa? 89.000, po shka janë mërë këta, o ty, po a fabrikëve këmë qelu në këtu, a shka në kjo punë kështë? 89.000? Ku? Më njani si turko, turkej, burun, abi, burun. Hej, këmdo këtë të mi ardhera barut këtë. Shka u bomër, shka u bomër, zëzdita mërë u bomër, shka krisi. Mio amico, mio amico, mio amico, mio amico.
Shkau bom, bre Gjoni, shkau bom. Mështinën me gjujtë, spata qare. Deshi vrave djebë të o dinosaur, o i fok me syza. Oh, mi më miko. A je më normal te? Po që ta shka me thirë policin. Veç ga bo thiri, edhe halashtiso me shpis. Oh, me janë i beti kush biture që ato se kam në nabona i be. O Gjoni, o Gjoni, që të soju pash zotin, a bon ka një pi kuj me ja u dhom? Ani, bon, a mori shtë. Gjoni, a pelëshon pushkën ta u liqeronu me ty? A? Ja, nuk pelëshoj, e nuk i ha këto fora une. Gjoni, kom! Hajtash, prekja hundën. Hajta shprekja dhe ati hundën. Hajta sh... Mshaja shpu. A se mshaju në? Rëtja ti! Shaja! Mio amico. Uje kane maje zon, dhe di durte me ikon. O, hajde, hajde. A u lodha, drejtar? O, që ka pa, ka pa, ti? Që bre, drejtar, ti hyp që ato shkallë t'u lodha, mu bo krejt zi, mu bo. Mu duke nësi 200 shkallë. Pa lejeve, qëfar 200 shkallë i kom një në 99 dhe mësë më shërdo me këto shkallë, mo? Nëjse, lejkët ma besa dhe për një me ajo më lodhë, po tu arë që t'ashtë aty të dira e po është që t'zarë. E që këna gizarë? Zdi, thashtë aknoj, po shumë jam e lathë. Ja, hajtë se aknoj une, po... Prej ministrisë mrenshme, nëse doni t'i shpëtoni këti dënimi, ju lutem lërini pagese në këtë zarfë dhe po t'njetin lërini aty ku e morët. Për jashta? Qalë kja? Kush ishin ato bildera? Italian ta? Po. Se di pre do kreator të modës që aty. A po, qka si vjen këtu? Bash, vala. Mirushe. Hoj. Ja, kur që? Valla bre, këtë budalli një djemët! Ma këti për qëtë të huna, si ti si fatosi! Ma thërë një emrin Mirushe, kur tëmë ha, kujdjo, kujdjo! Që dhe 10 euro për zarfin? Dhe 25 euro për shkrimi që shkrujte? Ja, më pak janë! Unë e diptimës diplomës nuk e njësë e bile në 700 euro. Ja, kam njëve për temë diplome. Kështu që... me këto mjaftan. Kryesoria... me limon. Po dhe forën që e bona. Qëfar forën më re? Qysh, unë e di që shkujta diçka për policia, ma... i se di se për shka. Jo, nuk i nevoj me ditiq. E, përët e vullës? E, që ta shë në mirë. 50 euro për vullën, edhe kjo më habet me mbet nësë neve.
Anni. Bjori parët. Ka dole më redi këtu? Ty atë kam tha, mosh mera, së hundë kam mosh. Dhe mosh. Por asish be që luva këtu? Rasisht ti, edhe kur vjedhish rasisht, edhe kur e vesh maskën rasisht, ne? Oj, ju bre, nuk është ashtu që shpo menon. E di shka, nëse nuk e bën të madhe këtë pun, i dojnë a parët për gjyst. Nuk du mu bo berber prap. Ha? Që le bojnë? Nëzër një parës. Dimosh, le që i kanë rahat, që i dojnë gjyst për gjyst. Pshht! Gjitha parët këtu. Parët e vullës, ha? Pshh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 h
Thank you.